Partia Populore do të jetë sigurisht surpriza më e madhe pozitive e zgjedhjeve në Serbi. Unë pretendoj këtë jo vetëm në bazat të një ulumtimi të besueshëm të opinionit publik, por edhe në ato që kemi dëgjuar prej disa bisedash me njerëz. Kështu deklaroi ish ministri serb Vuk Jeremić, që sot drejton edhe listën Partia Populore. Ne jemi njerëz serioz që vendosim interesin kombëtar mbi interesin partiak dhe prandaj jemi e vetmja zgjedhje e sigurt për të gjitha çështjet që shqetësojnë sot Serbinë. Theksoi Jeremić duke shtuar se Serbia sot nuk kërcënohet nga asnjë izolim. Ashtu si në rastin e mosvendosjes së sanksioneve ndaj Rusisë, nuk u tërhoqën investimet nga Serbia dhe nuk u vendosën viza. Kjo nuk do të ndodhë në rastin e refuzimit të ultimatumit francezo-gjerman. Ata që janë në favor të Serbisë për të vazhduar pa rezerva dhe pa diskutim, iluzionin e lëvizje drejt antarësimit të BE-s, ndonse është fare e sigurt se nuk ka asgjë për të përfituar nga kjo, si për Serbinë ashtu edhe për vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, dhe që mendojnë se është e papranueshme që Serbia bëri të vazhdimit të shtirjes që de facto e një pavarësi në Kosovës, të mos i japin votën e tyre lojtarëve rezervë europian, potencoi Jeremić. Por ndërkaq i pyetur se cilat janë vjet e kuqe për bashkëpunimin pas zgjedhjeve me të tjerët nga opozita, Jeremić deklaroi e para shëndrimin ndaj Kosovës, që nuk kupton këtu edhe refuzimin e planit franko-gjerman. Nëse pushteti aktual fiton zgjedhjet, kjo nuk kupton se do të zbatohet plani franko-gjerman, që do të thotë se Kosova do të bëhet antare organizatave ndërkombëtare për shirokobën. Kjo do të çonte në krijimin e një Shqipërie të madhe pasi dy vendet antare të plota të OKB-s që kanë vendosur të bashkohen, konkretisht Shqipëria dhe Kosova, do duhet i dërgoni një letër të përbashkët sekretarit përgjithshëm të OKB-s, duke informuar atë për vendimin e bashkimit në një shtet. Nuk do të kishte asnjë diskutim, votim apo mundësi që dikush të përdorte të drejtën e vetës për antarësimin në OKB të Shqipërisë së Madhe. Por duke pasur parasysh numrin e madh të pakicave kombëtare shqiptare në vendet shinjës si një shteti vetëm shqiptar i krijuar nga një precedent i tillë, padyshim që do të kultivonte pretendime të mtejshme territoriale, duke shkaktuar destabilitet dhe më shumë gjasa konflikte në rajon. Historia na mëson se si rregull në konflikte të tilla përfshihen edhe fushit botërore, thekson ish ministri jashtëm serb. Përball faktit se gjatë mandatit të Jeremić si presidenti i Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, Palestina mori statusin e vëzhguesit dhe i pyetur a mund të jepet ky status Kosovës. Jeremić u përgjigj: "Statusi i vëzhguesit i jepet një entiteti specifik nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s dhe ky vendim nuk i nënshtrohet vetëm në Këshillin e Sigurimit. Thënë kjo, ne duhet të ruajmë mbështetjen e shumicës së vendeve të botës për të parandaluar këtë." Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish së bashku me lajme të cilat kanë në fokus aktualitetin.